Të të lëkë të digin? Jo, o. Të ta në peshit? Jo, jo. O? Jo. I ka shpër. Jo, jo. Qa, zër? Të bëhë. O, vdisha. Po ty i këtu, kush t'ka lën këtu ty? Kush t'ka lën këtu ty? Jam siren. E në siren? Jam në siren. Talës ti mo? Talës ti mo? Si e kemi? E i ti. O, zot.